Do flasim për Nexhmi Hoxhën, gruan e diktatorit shqiptar, atij që ekzekutoi 4 kryeministra dhe kërkon të kthimin në Shqipëri edhe të 7 kryeministrave tjerë. Malik Bushati u pushkatua si kriminal lufte. Kostaq Kota apo Koço Kota siç njihet ndryshe, u rrëmbyen në Greqi dhe ditën torturën burgun e Burrelit. Ibrahim Biçaku u dënua në fillim me vdekje dhe pastaj dënimi u bë 17 vjet burg. Edhe vdik pastrues i banjeve publike në qytetin e Elbasanit. Mehmet Shehu ishte bashkëpunëtori më i afërt i Enverit dhe cilësohej njeriu besnik. U gjeti vdekur në dhomën e gjumit. Po të ishin kthyer në Shqipëri, këtë fat do të kishin edhe Ahmet Zorë, Shef Kjet Përlaci, Mustafa Kruja, Recep Mitrovica, Fikir Idine, Medi Frashi e Kerem Libohova. Nexhmi Hoxha ka qenë dëshmitare në shumë ngjarje të mëdha politike që ka ndodhur. Kryesisht gjatë gjysmës së dytë të shekullit 20. Ajo ka ndjekur hap pas hapi të shoj diktatorin Enver Hoxha. Dëgjoni rrëfimin e Nexhmit. Ishni kapoja i raportoi Enverit për gjendjen në Ministrinë e Mbrojtjes, për grindjen që po ndodhte në kupolin e ushtrisë, mes tre generalëve më kryesorë. Mosmarrveshjet mes titullarëve të lartë të këtij dikasteri ishin acaruar shumë. Kjo e shqetësoi Enverit. Me që këti në atë kohë nuk i lejohej nga mjekët të merrte dhe pjesë në përmledhje, që të mos i prishe e ekuilibri i zemrës, a i ngarkoj me Mehmet Shehun dhe Hyshni Kapun, të tharrisni Ministrin e Mbrojtjes, Bekir Balukun, dhe shefin e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë, Petri Dume, që të jepni shpjegime për qëndrimet dhe mos marrëveshjet e tyre. Pyeti vetë shumë të këmbullse që u bën Mehmeti dhe Hyshniu, titullarët e lartë të ushtrisë nuk dini si të përgjigjesh, por më në fund Petri Dumja për të shpëtuar veten tha, me Bekir Balukun kam kundërshtime parimore, vetëm kaq. Bekir Balluku nuk e priste këtë sulm nga krah, pasi ata dy kishin që në një mendje për të hyrë punës për përpunimin e tezave të Këshillit Mbrojtjes, një variant të ri, prandaj u revoltua, u hodh përpjet dhe goditi me grusht në tryez, duke bërtitur, kërkoi që Komiteti Gjendror t'i vej deri në fund kësaj çështje. Kur i raportuan për shpërthimin që ndodhi mes Balukut dhe Dumes, Enver Hoxha deshi të sqarohej më mirë. Pse kishin arritur deri në këtë pikë mosmarrveshjet në krye të komandës së lartë të ushtrisë dhe çfarë thuhej në materialet e përgatitura nga Bekir Balluk? Për këtë ai ngarkoi Hyshni Kapun të analizonte këto materiale. Ky formulim i Bekir Ballukut me shok e revoltoi Enverin, i cili u shpreh. Mos duan vallë autorët që, duke përdorur thënjet e mia në plenumin e 12 Komitetit Qendror, të maskojnë tezat e tyre të rrezikshme. Mos është kjo një orvajtje diellzore, shprehje e mendimeve armiqësore që kanë për qëllim përçarjen e udhëheqjes partisë. Kur flet për përçarje, Enveri kishte në mendje synimin e Bekir Balluku dhe të grupit punës për ta vënë Enverin kundër Mehmetit, duke u nisur nga fakti që ishte Mehmeti ai që formuloi tezat. Dua të theksoj se pas shkarkimit Bekir Ballukut, Enveri emëroi Mehmet Shehun ministër të mbrojtjes, duke e lënë një kohësisht kryeministër. Përsëri Mehmeti në këmbë, përsëri Enveri tregon shumë besim tek ai. Megjithatë, vazhdonte të ndiqte me vigjilencë dhe shqetësim e zhvillimet dhe ngjarjet në ushtri. Për të shnuar është edhe fakti që Mehmeti mbajti zëvendës të tij në ministri, pikërisht dy bashkëpunëtorët e Bekir Balluku, Petri Dume dhe Hito Çakun. Kështu dha përshtypjen se ai i shfaqësonte plotësisht ata. Kjo përshtypje u përforcua në një mbrëmje të atyre ditëve, kur bashkë me Enverin po bënim një shtitje në rrugën para shtëpisë sonë. Tek po ecnim, papritur pam që nga shtëpia e Mehmetit dolën Petri Dumja dhe Hito Çakoja. Pak më vonë doli Mehmeti, i cili sa më pa u bashkua me ne, si që në dhe shpesh. A i nga tregoj se kishte bizeduar me ta, për shëndoshin e situatës në ushtri, dhe ata i kishin thënë, na më pre, shoku Mehmet, jemi tërësisht mobilizuar. Enveri nuk tha asgjë lidhur me këtë gjatë asaj shtikjeje, por kur u kthyem në shtëpi tha i menduar, po ky, unë nuk e ngasmova më tej, sepse e pash që nuk ishte i qetë dhe po reflektonte me veten e tij, në heshtje. Zakonisht unë i respektoja këto heshtje reflektimi ti dhe nuk e pyeta, pse e bënte këtë, a dyshonte apo nuk dyshonte për Mehmetin, pse pikërisht bëri atë ministrë të mbrojtjes, duke e lënë edhe kryeministër, kur në kabinetin e ti u dënuan dy ministra, e tjera. Një mëngjes të kishim dalë në breg detit në plazhin e Durrësit, në tendën e muluar me firë, Enverin zori nga çanta disa fletë, karton qime, jo të mëdha,
ki për dorë të shpesh dhe nisi të shkruaj. Vazhdoj kështu për disa orë, i përkindruar, pa folur dhe pa i hedhur fare syt nga deti. Unë bëja si ku lexoja i libër, por në fakt ndiqja e mberi, pasi ndihesha shumë e shqetësuar për këtë impenim të tij. Kur e ndjehu se e kishte tepruar ai ndërpreu punën, i mblodhi të rato fletë të mbushura plot me shkrimin e tij dhe filloi të më tregonte se çfarë kishte shkruar. Materialin e kishte titulluar Enigma e Petridumes. Tek e dëgjoja, kuptova që ishte një analizë me një logjikë të pakundërshtueshme, ku ngriheshin shumë pyetje. Njërën prej tyre e përsëriti disa herë. Pse Beti Balluku kishte kërkuar dorëheqjen dhe propozonte për ministër të mbrojtjes pikrisht Petridumen, me cilin grindej më shumë, ndërkohë që ky e denoncoi Ballukun, duke i thënë kam kundërshtime parimore. Me këto dhe tjera shqetësime, Enveri mori pjesë në mbledhjen e posaçme të Biros Politike, më 10 tetor 1974. Beti Balluku përdorte prapavinë e ushtrisë sikur të ishte pronë e tij, me një mentalitet kulaku, si ta gallarëve të Kemotit. Po ashtu mjaft shpenzime të caktuara të Ministrisë së Mbrojtjes, ai kishte përqendruar te sekretari i tij, gjoja për kontroll më të mirë. Ndërsa për Petridumen u shprehën përveç tjerash, se ai u thoshte si me të qeshur komandantëve të reparteve e kryetarëve të kooperativave, kur të vijnë të alje i shtruar, duke u ngjarë kështu aq shumë ballistave, kundër cilëve ai luftoi mirë dikur. Edhe kalin e ushqente me sheqer të ushtrisë, nën petku në njeriu popullor, rrogos, a i fshite me ndjemadhësin bonapartiste të komandimit. Për fadullokun dhe arogancën e Petridumes, flet edhe një episod që ka ndodhur në një dark të ngusht, që me Metsheu kishte organizuar në shtëpinë e tij, në një përvjetor ditëlindje së vet. Përveç e mberit dhe meje, Hysniu të Vitos, a i kishte ftuar pa gratë e tyre, Adil Qafçani, Rami Salim, Shevket Peqin, Bekir Balukun, Kadri Azbiu, Petridumen dhe Fadil Paçani. Kje një darkë e ngrotë shokërore, ma aktiv në gjallërimin e darkës kje Petridumja, i cili një kjep shokut kje kishtë në krakë, që kje peqit, se kush do të mande më shumë doli, të nëzitura nga gjithë spektatorët e të rjezës, kje bëni si kurpin, por erdi një qas kja avu i rakis bëri punë e vetë, fjallët e të hedhurat me shakau trashën dhe Petridumja, i ngritur në këmbja plasi. E di që unë të arrestoj? Përmendja arrestimit prej Petridumes të rëkon të arogancën e ti prej ushtara. Shefjeti, kur dëgjoj ato fjallë, brofi në këmbë dhe i shkutjur në fityrja priti. Ku sheti i morë golash që do të më arrestosh mua? Në këtë qas të ngrit në këmbë me Metsheu dhe duke qeshur tha, ta ngrejmë këtë gotë fundit për shokun e në verë. Edhe pastaj të kaloj në salon për të pirë kafen. Ishte publikimi gazetës Panorama.al, të cilit ju referova. Faleminderit.